Përshëndetje, unë jam Kostadin Zahov dhe ju përmbyqni intervistën time në rubriken The Chosen One. A e ke mësu gjuhën Shqipe? Pa ushte nesëm, imam në kuj naučen në futbolski termini, që mi pomagat za po dobro da komuniciram në teren së igračite, no ushte ne možem da go naučem da go komuniciram jazikët. A të shajnë kur marish gol? Ne, to e moja rabot i da odbëram i da primam. A i ke numru gola që i ke marrë deri sot? Ne. A i kishe hy muzikas? Pa može bi posle futbolat. Cilën këngë Shqipe e këndon? Uff, ne znam. Imam nekoliko ispejen, ali ne se sekja, me imet. A të pëlqen bashkjetesa? Da. Kur ke qenë me fat? Pa provom da bidom sekoj den. Si ndjehesh kur jemi disë dy shtyllave? Vozbudeno i odgovorn. A ke dorë? Ne. A ju bëjnë nervos referat? Po nekoga është në normalno i ti e greshet. Për kënd bësh tifo? Vardar apo Shkëndija? Normal zë Shkëndija. Kur do martohesh? Uff, teshko prashen. A dëmë thajrish ndarësëm? Po mislëm dhe ka ne. Por çka je i pari? Po shto sëm përëf? Da. Po mislëm dhe ka po najmëngu të nadprevari kako golman në Shkëndija. Ku ishe dje? Në veqere. A mendoni se një mashkull si ti do ishte ideal për vajzën tuaj? Pa, nema idealen partner, ali se nadem dhe ka mojët e kërkë kjo najde tuaj shu kja praj srekne. Kur mendon se do bëhesh gjysh? Pa, përf qekur mi e tatko, pa posle se nadem dhe ka kje stanëm i djeda. Cila fjallë Shqipe të duket interesantë? Mirë më njës. Haj thuje fjallën shajshët. Shajshët. A mund të thush tre her e shes thesin se shes thesin? Mislëm dhe ka një mëzhem një jednësh. Kush meret me punët tua? Po se trudëm si të mu i rabot të jadë e ki pravëm sam. A ke konkurencën Shkëndi? Da. Fjallëkalimi ma interesant që e ke pat Facebook. Lozinka? Pa mislëm dhe ka mama, tato, nešto veće, ne znam. Ne se sikajam ko sam go napravil Facebook. A të kanë dozë të shosh dyart një të nëndër? Da. A kishe punu taksist? Pa mislëm dhe ka ne. Sa da kishe taksimetrin? Seko është në 50 denari. Në gjendje nervoze, cilin futbaler da kishe ref heshëm? Se trudëm da bidëm tërpeliv i njëden da nego dobije kjo tekot. A të ka qef trajneri? Po, mislëm dhe ka ne. Vajs të tovare, apo të cuc strumice? Se shto bi me prajelo srekne. Cilin politikan Maqedonia është mas simpatiku? Ne om neko simpatiqen polisiqer. Me cilin futbolist në Shkëndi nuk flet? Ne ma takov. Me cilin je grind? Pa možemi na teren, som se skaral su neko, ama nadvor od terenu se to toga završuvalo najdobro. Fëmijë që lindin në aeroplan, qëfar në shtetësie i takon? Ne znam. Po të zgjoheshe si femër, qka dhe kishe bo? Bise nashminka. Si ke punët me vjehrin? Nemam svekar i sekarove, ali bi bile korektni, mislim. Nëse do ishte dashuruar një zok me një peshk, ku do jetonin, në tokë apo në qjel? Pa neka dhe në površinë në vodë. A të kanë refuzu femrat?
Pa sigurno da. Sa je i gjat. 183 cm. Ma bëj dalimin e trupit sportiv nga trupi i shëndosh. Po mislim дека спортското тело поише мора да биде спремно за некој физички напор, а здравото тело мислам дека треба да внесува поише работи што нутриционист би можел да не ги препорача на секој од нас. Збулонје секрет. На тајна. Немам тајни. Јас сум. Океј. А мендони се понабојн шум падрици, че на моменти на пар навондојн емрин па на пјетур. Да, нормално дека има. Са е кај Роган? Не знам. Кур додалиш м пензини? Кога ќе осетам дека физички не можам да ја завршам работата како голман. Бечар апо и мартуар? Сингл. А ја маш кулбесник? Пробувам да бидам, да. А ке нзјер фал? Не, не верувам во такви работи. А до Лејони тоа за не вендин дикуш? Ако е подобар, да. А е хаш хекрин? Да. Му шум пара фитон, апо шпензон? Второто. Ти му шум ке ќе лиѓе, апо земра? Уф, па сигурно закони. Чвар консумон ма шум грошан тетовгаре, апо доматете струмицас? Тетовски пасул. Син дјехеш кур тифозет шајн на база националја? Па тоа пробам да него ни примекем затоа што секој се одговара за својето однесување.